Të dashur me i shunhoj me horoskopin ditor të datës 29 shkurt 2024. Nëse keni plane apo një fest për para, shikoni para shikimin asyrologik të ujeve. Shenja e parë zodiacale. Dashi. Shprejni më te për ato që ndjeni gjatë kësej dite nëse doni që atmosfera në të shift të ngrodhë dhe më shumë. Mos keni frik të filloni një lidhje seriosë për para. Data 29 dhëtë jetë shumë interesante për shenjën e dashit. Demi, për ju të dashur dem, ka një rezik që të keni probleme seriosi gjatë kse dit e njetën të uaj në të qift. Një gënjeshtër që i keni e thënë partnerit para disa ditësh, do të dalë në dritë, kështu që do t'i natoset. Binyakët, pas një periud jo shumë të mirë një jetën sentimentale pra në të qift, sot gjithë gjithë do të marë një tjetër i dritim. Do të tregoj më të hapur me partneri dhe do të bëni zjedin që është me mira për ju të dy. E thënë kjo për një binyak, do të thot me një person me dy personalitete. Nga Do do t'ini shumë euforik dhe të gëzuar gjithë kësej dite në krahët e ati që dëshuroni, a do ju bëj shefin gjithë gjithë kohës dhe do të pregati surprizat të një pas një shma. Të dashura e gafore emocionale, kjo do tjetë dita juaj për të bërë dashuri. Luani, jeta në të shifë do tjetë gjithë kohës e mbrojtur sotë, as nuk do të ketë mundësin të prish harmoni në 29 shkurti tuaj dhe do të mbizotroj ndjenja me partnerin përgatitur për surpriza të mëdha. Virgjëresha. Periudha dashur Virgjëresha në fakt thuhet se do të keni një periudhë shumë të mirë në jetën sentimentale të çifteve, por sot do të filloni të mendoni me qartësi gjëra dhe situata të cilat do të përmirësohen ndjeshëm. Peshoria Gjithshka do të jetë si më së mirë gjatë një gjatë kësaj dite një jetën tuaj në të shiftë, do të kuptojni dhe me një vështrim të vetëm, me atë që keni në kra dhe nuk do të keni mos marveshjen më të vogël, e rëndësishme është të keni shumë besim në vetën tuaj. Akrepi, ata që janë në një lidhje duhet i kushtin më shumë rëndësi dhe personit vë mëndjen e duhur që duhet, pra personin e zemrës që personit që ka në kra. ditë me fatë kjo e sotmja, pra 29-ta sepse do të keni shumë të reja për beqarët. Shigjetari. Do të keni vështirësi dhe probleme gjatë kësaj dite në jetën jetë duaj sentimentale, ndryshe nga shijet e tjera do të keni dhe disa debate, partneri do të kërkojë që gjërat të bëhen sipas mënyrës së tij, por ju nuk bini dakord me asgjë. Kjo është e vështirë për të qenë stabilizuar në qëndrueshmëri dhe stabilizimin e mendimit. Brit Capi Të dashë në bërë cjapë nëse jeni në një linë do të bëni të mirë të ishte dorë nga disa zakonet tuajat të, të vjetra që mendojnit se do provonit eksperince të reja me partnerin, sepse gjërat e vjetra dhe do t'ilini pas dhe jo duhet si kur t'jeni pak të rilindur me vetan. Ujori Në fakt u i ka gjasa që rutina t'ju pushtoj jetën tuaj sentimentale sot, sepse se sili për ju është do t'bërë atës që bënë në gjithë dhe nuk të të përjetoni asë një emocion të Thon kjo në fakt pak po e sigurt në botën profesionale do të jeni të prirur të bëni gjëra të reja sepse kur nuk keni asgjë të mos bër, do bëni shumë punë. Peshit në fakt do të ndryshojnë shpesh humorin gjatë kësaj dite dhe do kenë mos të kenë mosmarrveshje të shumta me partnerin, bëni mirë të qëndroni më pak me të sesa ta acaroni dhe më tepër situatën dhe të keni probleme në raportin në çift.